sot do t'ju sjellim pasurinë më të madhe të vendit tonë, bukurinë më të madhe që ka Kosova. Është fjala për rrugovën. Por nuk do të ndalemi vetëm në gryp të rrugovës për t'ju sjellur pamjen e lumit apo për t'ju sjellur pamjen e këtyre bjergëve të mrekullueshme. Do të shkojmë pak më lart. Do të ngjitemi në fshatrat e rrugovës, të cilat janë me të vërtetë pasuria më e madhe që gëzon vendi ynë. Dhe, për t'i parë gjitha këto, duhet qëndroni me ne. Bukuritë e lumit i cili gjithmonë reflekton gjyrën blu. Bjeshkët e larta që të duket sikur ledhatohen nga qielli. Ujvarat e shumta janë ato që i hasëm gjatë rrugtimit nga gryka e rrugovës drejt bjeshkëve të nemuna. Morëm rrugën për në fshatin Pepaj, i cili është rreth 40 minuta larg krykës së rrugovës. Rruga që të shpije për në Pepaj nuk është edhe lehtë për të kaluar, nga se gjatë gjithë kohës do t'ju duhet të udhtoni në rrugë jo të mira. Por, përkundër rrugës së vështirë, bjeshkët e rrugovës gjatë gjithë kohës do t'ju mahnitin me bukuritë e tyre, kështu që udhtimi juaj asnjëherë nuk do të jetë i mërzitshëm. E si të jeti mërzitshëm ky rrugtim, kur gjatë gjithë kohës sytë tuaj shohin bukuritë që nuk i sheh për ditë. Po e more rrugën për në këto bjeshkë, befasi do të jenë pjesë e pandashme e rrugtimit tuaj. Cila të shpije për në fshatin Pepaj, nuk është e bukur vetëm e malet të cilat e rrethojnë atë. Nëse hyni pak këz më thellë në malet të cilat janë afër kësaj rruge, do të mund të gjeni edhe bukuritë si kjo. Bukuritë të cilat mund të themi me një fjalë, janë parajsa në tokë. Por kjo pamje është shumë pak, shumë pak, nga e që do të shihni vetëm disa minuta më vonë. Sigurisht po pyesni se ku po shkojmë. Pse nuk po ndalojmë që të kënaqemi në rrjedhën e ujit të akullt e të pastër si loti. Derse kjo ujvar nuk t'i duhet shumë kohë për të arritur. Kjo ujvar e mrekullueshme nga rrugovasit njëhet edhe si shehu i keq, dhe rruga që të shpije gjerë këtu nuk është shumë e mundeshme, andaj mos e lani bajtë shumë. Është e pak t'i thuet e bukur ujvarës së shehu të keq. Por si arritën njerëzit që ta gjenin ato dhe cila është historia e saj. Gjatë ditës duke ikur me vllahun prej shtëpisë, kemi hasur në këtë ujvar që është mbas neje. Arsyeja pse banorët e kanë quajtur shehu keq e lidhet me besnitnit ose me gojdhanat e vet e fshatrave të rrugës që kanë të bëjnë me zonat e malit. Gjatë
kovna të lashta po quip. Banorët kanë shku, ose familjet kanë shku vizit të njëna tjetra dhe është dashur që të binë në kanion dhe ta ka përcen këtë shejë dhe shkojnë të familja tjetër. Unë menoj, dhe gjatë ka përcinit të këti shau, ata kanë pa figurat panjofna për ta, si njerëz në teshat e bardha, duku u falër, migur, zanat, malin, e flokë gjata. Edhe legenda thotë që dikun kësaj gryke për pjet e shien kamt e zanës të landa në shkëmbi. Fatosi përveç që e gjeti këtu i varë, së bashku me banorët e kësajane, bën edhe ndërtimin e gjithë shtekut që të shpije deri të kjo ujvarë. E kjo shtek është pëllu nga vullnetarët e organizatës ERA, nga vetë banorët e fshatra për rreth. E di që shehu i keq ju pëlqeu pa mas, ashtu si nala pa frime dhe ne. Por, nëse do të doni ta vizitoni, duhet që këtë gjë ta bëni pa tjetër gjatë ditës dhe asesi në mbrëmje. Nga se do të mund të keni takime të padëshiruara me kafshët e egra të kësaj ane. E nga bukuria, por edhe freskia e madhe që mbizotron pranë ujvarës, ne morëm edhe më shumë energji për të vazhduar udhtimin ton drejt fshatit Pepaj. Edhe pse rruga është me të vërtetë mundimshme, vështirësitë harrohen lehtë, nga se kur të arrini në Pepaj, do të prekni për së afërmi bukuritë e këtij fshati malor. E për të gjithë ata që janë të dhënë pas ecjes në natyrë, fshati Pepaj është vend i përsosur për të gjithë admiruesit e natyrës së ekër. Fshati Pepaj është një prej 15 fshatrave të regionit të Rugovës. Është fshatri më i lartë në ngjarësim bilitare që është karakteristikë e këtij fshati. Është fshat tipik me karakteristika alpine, fshati ftoft, malor, me një pamje, kisha me thonë 360 gradë. Në fshatin Pepaj dikur jetohej në të katër stinët e vitit, por për fat të keq, një gjë e tillë nuk është e mundur edhe në ditët e sotme. Këtu kemi jetu, këtu jam lehë, këtu kemi jetu deri para 15 vite, 16 vite këtu, verë dimë këtu ne. Prej luftën mbas kod dinmi shkoi me rrapsh, kod vjes dolim këtu. 3-4 muaj, 5 muaj, 6 muaj rrim këtu apo vet prap shkojmë poshtë. Rryma, uji, rruga, shkolla, dësenet kishin më konë këtu, gjinja kishin ndalë tu me jetu, edhe në kodë dimnit. Si do qoftë, në Pepaj përveç bukurive të pa diskutueshme natyrore, ju do të hasni edhe në mikpritjen e fshatarve të këti fshati, të cilët gjithmonë do të gjenë një vend për miqtë e tyre. E për të gjithë ata që merren me kultivimin e bletëve, ky fshat është vendi ideal. Po vendi në Rrugov është shumë i përshtatshëm prej qershorit deri në ngushtë me i majt bletë në Rrugov. Sa është qelin, lula, maldi, krejt, janë është shumë i mirë. Në këto bjeshkë, përveç kultivimit të bletëve, livadhet e shumta të cilave nuk mund të ashohësh fundin, janë vendi i duhur edhe për kultivimin e pagëtisë. Me shumë dëshirë do të qëndroni me ditë të tëra në Pepaj, por madhështia e këtyre bjeshkëve është aq e madhe, sa që edhe dembelin më të madh do të anciste të vazhdon të udhtimin për të parë për te i këti fshati. E rrugëtimi në për rrugët e mundimshme të bjeshkëve të Rrugovës, por me pamje të mrekullueshme e vazhdua për në një fshat tjetër. E tani jemi në rrugën e cila nga fshati Pepaj të shpije për në fshatin Drejlaj, mirë po fshati Drejlaj sot nuk është
vendi ku ne do ta vizitojmë, do shta ndonjëherë tjetër. Sot do të cilim një tjetër fshat, fshatin i cili është me të vërtet ndër më të bukurit e Kosovës, jo vetëm Trugovës, është fjala për fshatin Boge, por para se të kalojmë në këtë fshat, duhet të them pa tjetër që gjatë gjithë rrugës ju keni vend ku të freskoni. Dhe njëra nga këto vende është edhe kjo pikë ku ne jemi ndalur për të freskuar. Sa do pak. E po ju thash që sa do e vështirë që të jetë rruga e këtyre bjeshkëve, asnjëherë nuk do t'ju zbehet dëshira për të parë edhe më shumë. E leje më, kur e dini që jeni duke shkuar në Bog. Kjo ndoshta për shkak se pushimore të tilla në të cilat ju mund të freskoni, ka pa fund në Rugov. Pas disa minutash rrugurore e në një pjesë edhe të asfaltuar, arritëm në fshatin Bog, i cili është jo vetëm njëri ndër fshatrat më të bukur në Rugov, por edhe në gjithë Kosovën. Më herët ju thashë që do t'ju paraqesim njërin nga fshatrat më të bukur të Kosovës. Është pra fjala për fshatin Boge, i cili gjendet në një lartësi mbi detare diku rreth 1600 metra. Është një fshat të cilin duhet patjetër ta vizitoni, sepse pamja dhe natyra që i ofron ky fshat vizitorëve apo turistëve të tij është spektakulare. Boga është vendi ideal për të kaluar pushimet, si në dimër, ashtu edhe në verë, nga se rruga e asfaltuar e bën qarkullimin edhe më të lehtë. I rrethuar në të katër anët me bjeshk të larta e me porrojnë që kalojnë për mes ti, ky fshat ka tërhequr një numër të madh vizitorësh. Vizitor, dhe për momenti kem pas pak ma pak puna e rrugës, kurse tash rruga është asfaltu krejt, edhe më thonë tash visë ja ka njësë këj vikend ka qenë shumë i mirë edhe shumë i në toarë. Të më thonë edhe prej veneve tjera, prej Shqipëris, prej diasporës, që të borë të zërvirë, shumë është një kërkesë e balë tash. Qak mjekët nga gjitha trevat evropiane i preferojnë njërës për me ardhë këtu, për veqërit edhe bukurit e këtuit, edhe për shëndetin që e është për fëmit e ardhën këtu, jo që për fëmi, por edhe për gjitha moshat. Njëri nga vizitorët e shumë që takuam në Bog, është edhe Min Krasniqi, nga fshati Lugi Barani të Pejës, i cili jeton në Austri, por që në vend të Austris, ka zgjedhur Bogën për të kaluar pushimet. Syja kërësore ka qenë se Boge është një pej të në kohën, që unë e mbaj mendë e prej të parve, është kohën e njofë dhe në Kosovë po edhe ma gjanë. E pra ata, kom vizitu kështu për kohët të shkurt Bogën, po sot për herë parë vijim me qëndru ma gjatë. Dhe është një fshat ma i bukri për mund Kosovë dhe ma gjanë. E këto bjesh të mrekullueshme, nëse jeni pakës avanturier, mund të shfrytëzoni për të bërë gjëra nga më të çmendurat. E nëse jeni dashamir të ngjitjes në majet të larta, sikur kjo e cila gjendet në Bog, apo jeni fillestar në alpinizëm dhe dëshironi të merrni mësim me hapa të ngadalshëm, fshati Bogi është ideal. E them këtë gjë nga se këto bjeshk, jo shumë të mëdha si kjo, edhe një amatere si unë, nuk e pas shumë vështirë të ngjitej në to, andaj është një vend ideal për të bërë një gjë të tillë. Por, përveç që mund të merreni me alpinizëm, në këto bjeshk, gjatë stinës së dimrit, do të mund të merreni edhe me skijim.
Toga ju ofron shumë gjëra për të parë dhe për të bërë, por ne nuk do të ndalojmë këtu. Ne do vazhdojmë të futemi edhe më thellë në zemër të bjeshkëve të Rrugovës. Dhe tani do t'ju dërgojmë në fshatin ku, për herë të parë, kishte filluar turizmi familjar. He, tani jemi në vendin e quajtur Reka e Allahatës. Në fshatin e cilin banë po këtë emër, e po e besoj që e keni kuptuar që këtë emër e mbanë në bazë të këtij lumi të mrekullueshëm i cili rrjet gjatë gjithë rrugës që të shpije në fshat. Për momentin, përveç që jemi afër kësaj rreke, ne jemi edhe në lagjen e quajtur Lagja Kaprojve, lagje kjo e cila ka qenë ndër të parat në gjithë Rrugovë që ka bërë promovimin e turizmit familjar. E rrethuar me bjeshk të larta dhe me lumin që rrjet pranë saj, Lagja Kaprojve në fshatin e quajtur Reka e Allahatës duket për mrekulli. Si thoni, të vazhdojmë edhe pak zmëtutje të futemi edhe më thellë në këtë fshat. Kësaj radhe, u ndalëm tek familja Nikshi, e cila për vite të tëra pret vizitor nga të gjitha anët e botës, të cilët vinë për të pushuar në Rrugovë. Tash për këtë vit kem pas mjaft mirë vizitor. Dy vite më përpara ka pas më pak, pse nuk jam kont informuar tamam sa duhet. Përveç mikpritjes së ngrohtë, tek zonja Fetije, ju do të mund të shijoni edhe ushqime tradicionale, duke filluar nga flija. E deri tek produktet e qumshtit, të cilat gjithmonë janë të freskëta. Zonja Fetije së bashku me burrin e saj ka bërë edhe ndërtimin e një mini muzeu në të cilin mysafirët do të mund të njihen nga afër me historinë e kësaj zone. Këto bjeshkë kanë aqë shumë për t'ju ofruar sa që vendimi për t'u kthyer përsëri në shtëpi do të jetë me të vërtet i rëndë për t'u marrë. Por sigurisht, kjo nuk do të jetë hera e fundit që ne u ngjitëm në këtë bjeshkë. Nga se Rrugova ka edhe shumë e shumë fshatra të bukura, të cilat na presin për t'i parë.